Mirë po ai ka dhe një akt akuz tjetër që rëndon mbi të në një tjetër gjykat që është ajo e Washington DC. Dhe në këtë akuz, kryeministri Rama është individi më i përfolur, emri i cilit përmendet të paktën 14 herë dhe veprimtaria me të cilin përbën problem themelor të gjithë çështjes së ngritur në Washington DC. Kështu që heqja e Edi Ramës nga ky ekuacion do të ndryshonte tërsisht edhe pozicionin ligjor të vetë zotit McGonigal në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por e vërteta është kjo që ai është drejt për së drejti i përfshirë në të çështje, në një gjykat të veçantë në Washington DC, prandarazi nga çështja deri paska. Kjo është çështja e parë. Zoti McGonigal sigurisht ka përgjegjësinë e vet ligjore, sigurisht që kjo ka edhe pasoja politike për politikën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për sigurinë kombëtare, por për Shqipërinë ka pasoja gjithashtu të dyfishta që janë edhe politike edhe ligjore. Zoti Rama, si kryeministri i Republikës së Shqipërisë, jo vetëm që ka cënuar marrëdhëniet ndërmjet dy vendeve, a i ka shkelur disa parimet kushtetutës, ndër cilat është edhe ajo e pluralizmit politik, a i është i përfshirë në korrupsion ndërkombëtar, për herë parë madje në artikullin e djeshëm të publikuar nga New York Times, drejt për drejt, përmendet fjalë